Përshëndetje shikues të nderuar, jemi në edicionin informativ të orës 15:30 në Klan Maqedoni. Politikanët urojnë qytetarët për vitin e ri. Në urime dominojnë mirëqenia ekonomike dhe rrugëtimi europian. Kryeministri Kovacevski thotë se sfida e radhës është që të rinë të mbahen në vend, kurse të kthehen ata që janë larguar. Nga vëmërët dhe pëmëne, vazhdojnë me akuzat në adresë të gjyqësorit. Dragi sugrajani, Kryeministri Dimitar Kovacevski përmes një videomesazhi ka theksuar se vitin që po e lëm pas nuk ka qenë lehtë, por si thot, brenda mundësive kanë bërë shumë. Gjatë urimit ai ka përmendur pagat dhe pensionet e rritura, masat për kategoritë të cënueshme, investimet e huaja, uljen e papunësisë dhe punësimet në rritje. Da prodhojmë i ponatëmu, da go podëbruame zhivotot në gregjani. Të vazhdojmë edhe më tej të përmisojmë jetën e qytetarëve, ta bëjmë atë që është më kryesore, ti mbajmë të rinjtë në shtëpi. Ti kthejmë ata që janë larguar, për shkak se rruga europiane ka nisur dhe nuk ndalet. Duhet të shikojmë dhe televizin përpara. Pikërisht, rruga europiane do të sjellë të nesërme më të mirë. Të dashur bashkëqytetar. Urime kanë dërguar edhe zëvendës kryeministri për çështje evropiane Fatmir Bytyqi, zëvendës kryeministri për eurointegrime Bojan Maricic, ministri jashtëm Bujar Osmani dhe ministri për shoqëri informatike dhe administrat Azir Aliu. Para fundit të këtij viti si pjesë e pakos së 9 antikriz, shteti ndau mjete për kategoritë të cënueshme, nxënësit, studentët dhe pensionistët. Ata do të marrin ndihmë në të holla nga 5 deri 7 muaj. Kryeministri kishte mohuar se pakoja antikriz e qeverisë bëhet për qëllime zgjedhore, edhe pse ndihma do të merret gjatë fushatës parazgjedhore për zgjedhjet e 8 majit 2024. So antikriznit e merki ku zështitivmi, pomognav me životni standard. Festat e fund vitin gjallën qytetin e Tetovës, tashmë numri më i madh i mërgjimtarëve ka arritur. Ata thonë se vazhdimisht e gjenë më të bukur qytetin e tyre, por shpresojnë që në të ardhmen të ketë edhe më shumë parkingje. Ardhja e mërgjimtarëve ka bërë që qyteti të Tetovës të rikthehet gjallëria. Mërgjimtarët të cilët takuam thonë që vendlindja e tyre ju ka munguar, por kaosit në komunikacion dhe mungesës së vend parkingjeve nuk i kanë shpëtuar as edhe kësaj here. Qytetarët thonë se sa herë që vinë e gjejnë më të bukur vendlindjen e tyre. Po, prej Gjermanie. Keni ardhur në Tetovë në vendlindje? Po. Që sa keni ardhur? Që një javë. Na trego se si e gjetë Tetovën? Ma e bukur ka si gjithmonë. Sa herë, veç sa ma e bukur duket. Pak me që këto gushë ato problem, po ja dalëm të qeshë. Këtojmë në Austri. Shumë mirë, si vendlindje. Në ngrenë shpirti për këto. Kam ardhë që 3-4 ditë këshu. Tetova sot duke shumë full me qera. Ka dojë drejtë sot e dite parë gjuva e këtu se nuk jom të shumë me gushva. Ska parkinge në e pak problem. Kena ardhë që një javë. E do të rrimë deri ka 15 januarit. Mirë, Tetova në gjithëm shumë bukë. Jeta është e këtu. Nuk është jeta në mërgjim. Mërgjimtarët vuajnë gjithnjë. Luksi i mërgjimtarëve përveç se në komunikacion vërehet edhe në përtregjet. Shitësit thonë që me ardhjen e mërgjimtarëve përfitimet janë më të mëdhaja. Po, është mase fenomenale, sepse ato janë një shtyrje ekonomike shumë e arsyeshme për popullatën e këtojt. Po, kemi edhe të mira materialen prej tyne. Po, shkojnë normal, pak ma me e shkojnë, ta shka ma shumë. Lëvizje ka kanë ardhur veçaret, ka ma shumë lëvizje tash. Një dalim pak ma shumë është kur vinë ata, është një 30% është ma shumë. Mërgjimtarët dhe festat e fund vitit e bëjnë Tetovën më të frekuentuar edhe gjatë mbrëmjeve. Ministria Shëndetësisë njofton se të gjitha objektet shëndetësore publike në prag të ndërimit të viteve janë të përgatitura me ekipe kujdestare për të siguruar kujdesin e nevojshëm shëndetësor për pacientët. Për të shmangur pasojat e padëshiruara si helmimet nga alkooli dhe aksidentet e trafikut, apelojmë qytetarët që të festojnë në mënyrë paqësore dhe të përgjithshme, duke konsumuar pije alkoolike në sasi të matur dhe të kenë kujdes nga konsumimi tepërt i ushqimit. Parandalimi i dehjes nga alkooli në natën e vitit të ri është i rëndësishëm për shëndetin e individit dhe shëndetin e njerëzve të dashur. Apelojmë që të mos përdorin mjete të ndryshme piroteknike që mund të shkaktojnë lëndime të rënda trupore, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. VMR DPMN akuzon pushtetin se ka shkaktuar kaos në gjyqësor, duke komentuar zhvillimet e gjeshme në gjyqësor dhe vendimin e gjykatës administrative, e cila anuloi vendimin për shkaktimin e Vesna Damedhës si kryetare Këshilli Gjyqësor
Nga opozita Macedonasë shtojnë se gjyqësori në vend është shëndruar në cirk. Gjyqësori është në kaos, kështu vlerëson VMRO DPMN duke komentuar zhvillimet e djeshme në këshillin gjyqësor dhe anulimin e vendimit për shkarkimin e Vesna Adamevës nga kreu i këshillit gjyqësor. Nga partia e Christian Mickoskit thonë se seria e skandaleve në gjyqësor nuk ka të ndalur, zëdhënësi i partis Naum Stojilkovski i hedh faj edhe presidentit të shtetit. Nikogash ne bilo polosho. Haosot vë sustote e rezultat në vladenjeto në duji i SDS. Nuk ka qenë kur më keq, kaosi në gjyqësor është rezultati i qeverisjes së BDI-s dhe LSD-s, rezultati vendimeve politike dhe shkrimit të ligjeve në selit partijake si pas masës së krimit. Për këtë situatë drejt për drejt janë të përgjithshëm LSD-M-ja, BDI-ja, Kovacevski dhe Pendarovski. Ata dhe zëvendësit e tyre i zgjodhën aktorët kryesor në këtë telenovel, për të cilën ka një mirënjohje edhe nga ana e Pendarovskit. Për sa kohë që LSD dhe BDI janë në pushtet, Maqedonia nuk do të ketë një sistem të pavarur drejtësie. Nuk ka qenë kur më keq. Ky kaos në gjyqësor dhe prokurori sipas VMRO-s ka sjellë rënjen e besimit të qytetarëve në drejtësi, që sipas anketave është vetëm 1%. Dje gjykata administrative anuloi vendimin për shkarkimin e Vesna Adamevës, e cila e ankimoi vendimin për shkarkimin e saj kontrovers nga pozita e kryetares së Këshillit Gjyqësor. Nga gjykata administrative konfirmuan se ankesa e Adamevës është pranuar, ndërsa vendimi i kontestuar i Këshillit Gjyqësor është anuluar. Organet e drejtësisë në vend kanë ngritur kallëzim penal ndaj 18 personave, të cilët në vendin tonë kanë kontrabanduar vetura të vjedhura jashtë shtetit dhe me dokumente të falsifikuara i kanë regjistruar në Maqedoninë e Veriut. Pjesa e grupit është edhe një subjekt politik. Siç thot prokurori, të dyshuarit kanë vepruar për më shumë se 2 vite, ndërsa në mesin e tyre ka edhe punonjës të policisë. Prokuroria Themelore Publike në Shkup ka ngritur kallëzim kundër 18 personave fizik dhe 1 person juridik për disa vepra penale, përfshir kontrabandën e vazhdueshme, falsifikimin e dokumentave, falsifikim kompjuterik, fshehjen e mallrave që i nënshtrohen kontrabandës dhe mashtrimit doganor, parandalimin e provave dhe për abuzimin e të dhënave personale. Sipas prokurorisë, nga gushti i vitit 2020 deri në prill të vitit 2022, të pandehurit kanë kryer transferimin përmes linjës doganore të mallit të pa deklaruar vetura luksoze në vlerë totale në masë të madhe. Ata shmangnin kontrollin doganor, falsifikonin dokumente zyrtare dhe përdornin dokumente publike false si të vërteta për të regjistruar makinat dhe më pas për të mbuluar krimet i kishim fshehur automjetet dhe i jashisnin një disa herë njëri tjetrit në periudhë të shkurtër kohore. Edhe personi juridik autosaloni nga Koçani akuzohet për fshehjet e veturave, të cilat kanë qenë objekt i kontrabandës dhe mashtrimit doganor. Në mesin e të pandehurve, sipas prokurorisë, janë 5 zyrtar për çështje administrative në Ministrinë e Punëve të Brendshme, të cilët gjatë gjithë asaj periudhe ua kanë vënë në dispozicion të tjerëve mjetet për kryerjen e krimeve, targat dhe lejet e qarkullimit të bëra në kundërshtim me ligjin. Makinat shumica e të cilave ishin objekti kërkimeve ndërkombëtare janë blerë në vende të ndryshme evropiane dhe janë futur në vend me numra identifikimi të ndryshuar të shasis dhe dokumentet e falsifikuara për të fshehur originën e tyre. Më pas, zyrtarët e akuzuar nga MPB-ja i kanë regjistruar veturat në bazë të dokumentacionit të rem. Pas blerjeve dhe shitjeve të shumë të reciproke të pandehurit i kanë qetërsuar përgjithmonë makinat duke u ashytur ato personave fizik dhe juridik në vend. Gjatë hetimeve, prokurori publik ka ofruar dëshmi se kjo metodë është përdorur për kontrabandimin e gjithsej 15 automjeteve me vlerë të përgjithshme mbi gjysmë milion euro. Për 3 nga të pandehurit, mes tyre edhe një shtetas i Republikës së Serbisë me qëndrim të përkohshëm në vend, prokurori publik kompetent ka propozuar vazhdimin e masës së paracaktuar të paraburgimit. Banorët të Kondovës thonë se tensioni lartë i rrymës elektrik u ka shkaktuar dëme në për shtëpi dhe aparatet anvisërisë. Për disa javë një pjesë e fshatit ka qenë pa energji elektrike.
Gati 20 dit po përballen me munges të energjisë elektrike, por kur ekipët e EVN-s sanuan defektin dhe lëshuan rrymën, ndodhi problemi tjetër më i madh. Shumë aparate të anvisrisë ishin djegur. Kështu thon disa banor të Kondovës të cilët përballen me dëmtime të mjeteve elektrike shtëpiake. Kram një paniku rrëdhëtu, kina pat probleme me rrymën këtë muajin e fundit, ne rregullun në ora 2, problemi u kishën në 8 ora në akşam. Filluan se të plasin poçat. Ne u tutëm në ne. E njëjti problem është shfaqur edhe tek fqiu i tij. Jan ndjekur aparatet të anvisërisë. Sepse dy televizora janë prishur. Makina te isha ku ka prish. Jo sonon. Makina te isha. Tjetër televizori për kësë dhe spunor. Banorët e Kondovës tonë se regulisht paguajnë faturat e rrymës, por për çdo vit përballen me mungesë të rrymës. Kemi një lini, një lini vinë, një lini zvinë. Edhe prom, erdhë një lini edhe rishmi. Vesh kur erdhë puna, shumë struja, shumë rrimë. Thash u kalë shpija ketë, që dhu. U kalë shpija ketë edhe që jo ke. Qëta është donë, kimi që që kete, kimi që... Për pramë i thirëm, së erdhën sot i thirëm, tha, ne imi tha që 15 vjetë tha punojmë, tha këtë punë, tha ne e tha s'mund të kete, tha problemit e na, tha te ju. Tha ju tha vidhë një rrimë, që e si vidhë rrimë, ne t'i këshirin, ne t'i vedhin. Këta ne edhe e paguim, edhe s'ki rrimë, edhe ki e donë. Klan Maqedoni ju drejtua EVN-s për të sqaruar problemi lidhur me dëmtimet e aparateve të anvisrive për disa banor të Kondovës dhe se ku qëndron arsye e mungesës së rrymës, por deri në këto momente nuk kemi një përgjigje nga shërbimi për informim të EVN-s. Gjykata e posaçme e Shqipërisë njoftoi se ka vendosur nën arrest shtëpiak ish kryeministin e Shqipërisë Sali Berisha, i cili është duke u hetuar nën dyshimet për korrupsion. Berisha do të mbikëqyrët nga policia në banesën e tij. Gjykata e posaçme pranon kërkesën e SPAK dhe lënë arrest shtëpie ish kryeministin Sali Berisha. Në vendimin që mban firmën e gjyqtares Irene Gjoka, Berisha duhet të mos largohet nga banesa dhe të mos komunikojë me persona të tjerë përveç atyre që bashkëtojnë me të. Po ashtu gjykata ka vendosur që të pranoj kërkesën e SPAK që Berisha të mikqyret nga policia në banesën e tij. Avokatët mbrojtës e panë me shqetësim bllokimin e komunikimit të Berishës dhe thanë se kjo masë e padrejt do të apelohet. Në një panik për kërkesën për përjashtimin e saj. Ky është vendimi sot. Ajo që është shqetësuese është fakti që ky vendim shoqërohet me ndalimin e komunikimit për një deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Që komunikimin e ka detyrë funksionale dhe lirinë e shprehjes është një liri kushtetuese për cilën SPAK do të kishte marrë autorizim nga kuvendi. Pritej sepse kjo gjykatë ka bërë edhe shkelje më të mëdha dhe në vazhdim të tyre ishte edhe vendimi i sotëm. Kështu që ne do të ndjekim rrugën e ankimit sipas ligjit brenda fatit ligjor, sepse asnjëherë arresti i shtëpisë nuk shoqërohet me mbikëqyrje policore. Ashpërsimi i masës nga SPAK erdhi pasi më herët ish kryeministri nuk zbatoi vendimin e gjykatës, atë të detyrimit me paraqitje para policisë gjyqësore. Berisha pretendoi se kërkesa e SPAK ishte bërë në kundërshtim me kushtetutën, pasi kërkesa nuk ishte aprovuar nga parlamenti për të hequr atij imunitetin. Ish kryeministri Berisha akuzohet si i dyshuar për korrupsion në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Nën hetim për këtë dosje është dhënë drejtësi Amar Bërmaltezi, i cili ndodhet në masën e sigurisë arrest shtëpie. Në ditën kur bëhet rivotimi, disa mijëra protestues dolën sërish në qendër të kryeqytetit sër Beograd për të kërkuar anulimin e zgjedhjeve të 17 vjetorit. Në 35 vend votime në Serbi, sot përsëritet votimi për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare që u mbajtën me 17 vjetor. Votohet edhe në 3 vend votime për kuvendin e qytetit të Beogradit. Koalicioni opozitar Serbia Kundërdhunës bojkoton përsëritjen e votimeve duke pohuar se nuk dëshiron të jetë pjesëmarrës në vazhdimin e falsifikimit zgjedhor. Përfaqësues të këtij koalicioni nga 18 vjetori organizojnë protesta në Beograd duke kërkuar anulimin e zgjedhjeve për shkak të paregullësive dhe cënimit të vullnetit të qytetarëve, kurse disa deputet dhe funksionarë të opozitës janë në grevë urie.
Në mesditë në Beograd është mbajtur protesta e qytetarëve me moton "Nuk pajtohemi". Protesta u thirr nga iniciativa civile jo formale Pro Glas, e nisur nga figura të njohura publike. Protestës janë bashkangjitur edhe studentët, të cilët 24 orë kishin qëndruar në një udhëkryes të frekuentuar të Beogradit. Organizatorët thanë se kërkesa është që brenda 6 muajve të mbahen zgjedhjet parlamentare dhe lokale në Serbi, pas procesit të ndryshimit rënjësor të kushteve zgjedhore. Këto ishin lajmet e përgatitura për këtë edicion. Ju faleminderit që na ndoqët, miru pafshë.